Prej sot banorët e komunës së Jegunocit do të mund që shërbimet e tyre në sferën e mbrojtjes sociale t'i marrin shumë afër tyre. Sot është lëshuar në përdorim zyra rajonale e qendrës për punë sociale në objektin pranë komunës së Jegunocit. Me këtë banorët e vend banimeve të kësaj komune nuk do të udhëtojnë deri në tetov, por shërbimet do t'i marrin afër tyre, tha zëvendës ministria plotësuese Sanela Shkrelji. Отворањето на канцеларии во локалните самоуправи низ целата држава на Република Северна Македонија. Пр моментин пуноим на апјене 50 зирави тира на гјит штетин, то њејта си кјо на Јегуноц. Кјо до тот се чдо читетари ксај комуне нук до дуе че тушкој на ќендрам пр пун социјале на Тетов, пр та апликуар пр ндонје то дрејто ти социјале, пор ато до та реализој кату са министрија. Krahës kësaj, Komuna e Jegunocit së bashku me Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale punojnë për hapjen e kopshteve të fëmijëve. Ova kancelarija otvorëme za podoba servis në građanite në opshtinë e Jegunovcë. E hapëm këtë zyre për shërbime më të mirat të qytetarve në Komunën e Jegunocit. Falemderoj qeverin që u mundësua në afat prej 2 vitesh që të hapi një kopsh për 20 fëmijë prej 2 deri në 6 vjetë. Për një periudhë të shkurtër presim që të hapet edhe një prelubishtë me kapacitetin prej 50 fëmijëve, tha Darko Blazhevski, kryetari i komunës e Jegunocit. Zyrat të këtilla pritet që të hapen edhe në komunat tjera rurale me qëllim që të lehtësohet puna e qendrave qendrore sociale ndërkomunale në për qytete.